Shikues të ABC News, ju përshëndes të gjithëve, u takuam sërish bashkë edhe në lajmet e orës 11:00. Është arrestuar autori I dyshuar I vrasjes së Ahmet Toskës, krimi ndodhur më 26 tetor. Ai u ekzekutua teksa shoqëronte bashkëshorten për në punë. Këto janë edhe pamjet nga momenti I ngjarjes, nësa ky është autori, më falni, është viktima Ahmet Toska. Po për të mësuar më tepër se çfarë ka deklaruar autori, Arsyen përse ai e ka ekzekutuar Ahmet Toskën, në këto momente ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Valbona Davidi. Valbona, të përshëndes së pari, kush është personi I cili dyshohet se ka ekzekutuar Ahmet Toskën më 26 tetor dhe çfarë ka deklaruar ai në polici? Bëhet fjalë për Fatmir Hoxhaj, 52 vjeç, që rezulton të jetë banor I lagjes Sheqimadh, pra si viktima. Ashtu edhe autori I dyshuar, I arrestuar ditën e sotme nga policia e Fierit, janë banorët të njëjtës lagje. Nuk kemi ende të dhëna se çfarë ka deklaruar, por kemi nëpërmjet burimeve tona në policinë e Fierit kemi mësuar se autori është në fazën e mohimit. Pra ende nuk e ka pranuar krimin apo autorsin për vrasjen e Ahmet Toskës, ndërkohë që policia dhe prokuroria, sipas burimeve të mia, më thonë se ngjarja ose dyshimi për 52 vjeçarin ka lindur për shkak të së kaluarës së tij, sepse ka një periudhë në të kaluarën e autorit të dyshuar që lidhet me viktimën. Nuk dihet ende dhe nuk kemi mundur ende ta zbardhim këtë pjesë, por ka patur me sa duket një konflikt në të kaluarën mes autorit të dyshuar dhe viktimës. Gjithsesi, kjo ka qenë, le të themi, indicie apo një tregues për hetimet e prokurorisë që ta ndjeki si pistë, duke mbërritur në arrestimin e tij ditën e sotme. Ajo që kemi mësuar dhe që në fakt mbetet për të zbardhur edhe më tej, është se ka patur përgjime mjedisore ambientale, të cilat kanë çuar në bindjen e prokurorisë se kemi të bëjmë me autorin e dyshuar të vrasjes së Ahmet Toskës. Mbetet për të zbardhur gjithë situata nëse kemi të bëjmë me çështje pronësie ashtu sikurse u fol, por që ende nuk është konfirmuar as nga prokuroria, as nga policia e Fierit, ndërkohë që mbetet gjithashtu për të zbardhur edhe pista tjetër e hetimeve që ka të bëjë me motive të dobta. Po, Fabiola. Valbona, nëpërmjet përgjimeve ambientale, pra po themi që kanë rënë gjurmët e autorit policia, apo ka patur të tjera prova, apo edhe një dyshim që 52 vjeçari Hoxha mund të jetë autori I kësaj ngjarje? Po, dyshimi I parë, Fabiola, ka të bëj me atë që thash pak më parë, me të kaluarën e autorit të dyshuar dhe viktimës. Pra ka një moment në të kaluarën e tyre, kështu të paktën më citojnë burimet e mia, që I ka lidhur të dy, viktimën dhe autorit në një konflikt. Por ende nuk është zbardhur dhe nuk dihet, të paktën nuk më është më bërë e ditur se cili ka qenë ky konflikt dhe natyra e këtij konflikti. Pra ky ka qenë momenti I parë në të cilin ka dyshuar. Pra më njëherë pas vrasjes, policia dhe prokuroria e Fierit kanë kërkuar për persona të cilët kanë pasur konflikt me viktimën, që ka rezultuar se 52 vjeçari Hoxhaj ka qenë një prej personave me të cilët ka pasur konflikte viktima. Kështu që ka nisur hetimi, sepse nuk ka patur prova. Pra, indicia kryesore ka qenë konflikti I së kaluarës me viktimën. Duke hetuar për afërsisht për një muaj, prokuroria, me sa duket, ka mbledhur prova të mjaftueshme për të arrestuar 52 vjeçarin, për të arrestuar në pozitat e të dyshuarit, sepse ende kemi të bëjmë me një person të dyshuar dhe që duhet thënë, nga burimet e mia në komisariatin e Fierit, më thonë se vazhdojnë hetimet. Pra, mendohet se kjo vrasje ka dhe personat të tjerë për të cilët mund të ketë hetime në formën e bashkëpunimit apo edhe të ndihmës për të fshehur armët apo gjurmët e krimit. Pra, hetimi vazhdojnë, ndërkohë që arrestimi I parë I personit kryesor të dyshuar është bërë pikërisht mëngjesin e sotëm nga policia e Fierit dhe pritet që të zbardhet. Ajo që duhet të themi është edhe fakti se gjithë ngjarja është veshur me një mister, nëse do ta quajmë kështu, edhe për faktin se blut janë treguar tepër të rezervuara, sigurisht duke u justifikuar me rezervimin për të mos prishur hetimet, por me sa shoh, të paktën nga eksperjenca e ngjarjeve të kaluara, ka një, le të themi, një rezervim apo një
një tendencë për të fshehur informacionin më tepër nga ngjarjet e zakonshme. Kështu që kjo ngjarje pritet që të ketë të papritura në kuptimin e personave që do të arrestohen apo edhe të persona apo edhe të motivit për të cilin ka ndodhur vrasja. E kuptoj, Valbona, ti e bëri të qartë, në fakt që është pak e vështirë të marrësh informacione për këtë ngjarje. Megjithatë, unë kam edhe një pyetje të fundit. Vet 52 vjeçari Hoxhaj, pra autori i cili është arrestuar ditën e sotmë, që dyshohet se është autori i kësaj ngjarje, e ka pranuar autorsinë e krimit? Në këto momente që flasim, duke qenë se arrestimi është bërë gjatë orëve të para të mëngjesit nga policia e Fierit, pra të mëngjesit duke u kthyer dita e djelë, ende nuk ka pranuar. Të paktën kështu më thon burimet e mia. Pra nuk ka një vet pranim të fajësisë nga ana e autorit, sepse sikurse thasht, edhe provat nuk janë bindëse. Pra provat kundër autorit të dyshuar për momentin janë dyshime, ashtu sikurse e thekson edhe policia në komunikatën e saj dhe prokuroria. Pra kemi të bëjmë me një person të dyshuar, sepse ka një konflikt të mëparshëm gjatë të kaluarës së tij dhe të viktimës, por që ende nuk ka prova bindëse në kuptimin e sigurimit të armës së krimit apo të gjurmëve të tjera të cilat mund të çojnë në një ballafaqim të fortë me autorin e dyshuar. Nuk ka pranuar për momentin. Janë orët e para, sigurisht që është duke u marrë në pyetje në këto momente që flasim, dhe sigurisht deri në përfundimin e afatit të përcaktuar për dhënien e masës së sigurisë ndaj tij, ndoshta do të kemi rrëfime ose kundërshti të akuzës ndaj tij. Valbona, unë të falenderoj për këto informacionet e para, sa i përket kësaj ngjarje dhe arrestimit të autorit të vrasjes së Ahmet Toskës. Faleminderit, uroj punë të mbarë.